Autoritetet thanë se platforma e quajtur Boys Town ishte një nga më të mëdhat në botë për pornografinë e fëmijëve në internet dhe kishte qenë aktive të paktën që nga qershori vitit 2019. Paletimeve gjithë përfshirëse, prokurorët në Frankfurt në bashkëpunim me agjensinë federale të policisë kriminale arritën të lokalizojnë dhe çaktivizojnë një nga platformat më të mëdha në mbar botën për pornografinë e fëmijëve në rrjet dhe të arrestojnë disa përgjegjës. Boys Town është një nga platformat më të mëdha dhe ka pasur në fund mbi 400.000 përdorues. Pedofilët e përdornin platformën për të shkëmbyer dhe parë pornografi të fëmijëve, shumica e tyre djem dhe vajza nga gjithë bota. Platforma kishte disa forume dhe dhoma bisedash, në pjesën e forumit mbaheshin fotografitë dhe videot kriminale, në pjesën e bisedave antarët mund komunikonin dhe kishin disa kanale në disa gjuhë për të lehtësuar komunikimin. Tre të dyshuarit kryesor ishin një 40 vjeçar nga Paderborni, një 49 vjeçar nga Myniu dhe një 58 vjeçar nga Gjermania Veriore, që kishte jetuar në Paraguaj për shumë vite, thuhet në deklaratën e prokurorëve. Një i dyshuari katërt, një burr 34 vjeçar nga Hamburgu, akuzohet se ishte një nga përdoruesit më aktiv të platformës, që dyshohet se kishte shkarkuar më shumë se 3500 postime. Gjermania ka kërkuar ekstradimin e të dyshuarit që u arrestua në Paraguaj. Në përputhje me rregulloren e privatësisë së Gjermanisë, asnjë emër nuk është bërë publik. Prokurorët thanë se mes fotografive dhe materialit në video gjetën imazhe të abuzimit më të rënd seksual të fëmijëve të vegjël. Një grup pune i policisë gjermane hetoi platformën, administratorët dhe përdoruesit e saj për muaj me radhë në bashkëpunim me Europolin dhe autoritetet e zbatimit të ligjit nga Holanda, Suedia, Australia, Shtetet e Bashkuara dhe Kanadaja, thuhet në deklaratë.